nuk e kishin menduar asnjëherë që do të takoheshin në korridorin e një spitali. Ata vinë nga qytete të ndryshme, e deri mëngjesin e sotëm nuk e njihnin njëri tjetrin. Por halli i përbashkët dhe nisma e fondacionit Firdeus për t'u ardhur në ndihmë i bëri bashk. Këta 5 persona o e prisnin me padurim këtë ditë, ditën ku do mund t'u rikthehet sërish drita e syve. Por, si janë historitë e tyre? Ermali është 12 vjeç dhe jeton në Tiranë, në një banesë me qira me familjen e tij. Një aksident në fëmijëri i dëmtoi rënd syrin dhe si pasoj, shikimi po i ikën dita ditës. Kur kam qenë 4 vjeç, u dëmtova me një tel duke luajtur me vëllezrit, kam shumë frikë se mos um pas shikimin. Jam shumë keqë, vëndaj më ka problemë në syrë. Së do luaj do të më shokët. Së shkoja do të shkollë. Së shifshe do të më vlezhë të asë mami dhe babinë. Kjo ka vrapë ma shumë se asë i gjatë tjetër. Asë i gjatë tjetër. Dhimja shumë shumë e madhe, shumë çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë më mret në shpirt. Frikë sa të dush. Çdo sekond të çdo minut frika është maksimum. Kjo është gjë fatale, unë nuk e përballoj dot këtë lloj dhimbje. Po bën sjell për jetën e vet. Ço të bëj operacion? Operacioni kushton 13.000 euro. Prindi që nuk mund bëje, për janë dhe gjana që nuk i arriki dot. Dhe nuk i mund sën dot. Ne jetoj me qera, unë punoj fasoneri, rrogat janë shumë të vogla. Bashkëshorti me këto sekuritet private. Ti jepi atë disa para që ai të shëroj. Unë jam i gazëm si prindë, si babë, dhe më thënë, në qësë është e mundur, ta e këshuëm të më tja venë fëmijës. Ti që të të bëgjë atjetër. Kjo është dhimi eme si kam shpirë. Nuk më interesën as i gjanë, vetja ime s'më interesën, vetëm në malin, të shumë plegullë dhe unë. Dhe mu s'kje, më s'ka problem. Farë. Kjo në gjëja ma shejta për mu, si nanë. Ju lutëm në ndimë onit. Në fshatin krye zjarë të Elbasanit, i jeton familja Musaj. Përpos problemeve të shumta ekonomike, një drame madhe ka pushtuar familjen, babain dhe dy djemt, Arioli dhe Shefqeti, kanë probleme me shikimin. Gjendja e Ariolit është tejet e rëndë dhe rrezikon potencialisht të humbas dritën e syve. Dhe dhe vene dhe mi. Me është mu. Të dy cunat. Ka lindë me probleme në sytë. Burri është i verbë, nuk shikon. Nuk lexoj dot. Me pengonë edhe në shkollë. Unë nuk luaj do të nga të nuk shumë. Unë gjithë kuaj ma bëndore të më zërohet. Me listën shumë fëmija që ku i shofë kështë. Kam frikë se në humë shikimi. Se të bëjë unë pastaj me të fëmi të smurë. Që më shofë në asë njëhe. Presioni shkën shumë. Nuk kam lekë të bërë presion.
Nu cam, cu dije. Jam vet pa pun, vorim pa pun. Ca të bëj unë e mirë, artë të ti të të bëj. Nuk shumë të qërojë. Në lutëm të në mund që qërojë në vlezë. Kjo vogëlushe është vetëm 8 vjeç dhe jeton në fshatin Vërtop të Poliçanit. Dëshira e saj më e madhe është që të mos verbohet. Po më dim një sytë dhe po nuk po shikoj dot. Nuk shikon zon, i ke goj një gja, ajo nuk e shikon dot. I ke goj një kuku, ajo nuk e shikon të dot. Ajo nuk shikon dot e unë e dua shumë. Vajzën e kemi lënë brapa dore se nuk kemi pasur mundësit. Kam shumë frikë se vajzë do ngelet e verbër se doktorët thonë duhet bërë sa më shpejt jetë e mundur. Operacioni bën 8.000 euro. Në nuk kemi ashtë lekë. Varfëri shumë, se me 20.000 lekë për kra, s'kam që bej. S'kam që bej në para. Nuk më dalin, asë për drita, asë për ujë, asë për ushime. Ta le vajzën për 8.000 euro. Unë do shes që kam. Do detyrojmë të shes gjakun tim, veshkën, çfarë tjetër mundur. Që të arrij vajzës që nesër mos më rrit më kërkoj rrugën me dorë. Unë në qoftë se vajzë bëhet operacion edhe rregullohet, për mua do jetë një jetë e re. Do jetë po sa që e ka qelu një lule, si të thuas. Nuk do asë djetë tjetër. Të lutë me biznatë me një motë të e kërëjoj motën. Martila i jeton në Pogradec me bashkëshortin dhe dy fëmijët. Të dy sytë e saj janë prekur në një sëmundje e rëndë. Nëse ajo humbet shikimin, s'do të mund të përkujdeset më për vogëlushët e saj. S'do të mund t'i shohë teksa rriten. Ky është meraku më i madh i kësaj nëne. Po, më ka dalë një problem me sytë. Kisha veshësi në të parin. Nuk i shifja gjërat lart, nuk i shifja kështu. Kisha dhimbje të syrit, kisha dhimbje të kokës. I shoh shumë turbull gjërat. Dhe është një sëmundje rrallë, më thonë që njëri sy më do transplant, kurse tjetri më do ndërhyrje. Kam shumë frikë si për veten time, po kam shumë frikë dhe për fëmijët e mi. Se nuk dua. Se unë ku nuk jam me aftë vetë, nuk mundem të shërbej asë mi vetë mi. Meraku i më i madh janë fëmijët që unë... Ti rritë, ti shoh duke rritur. Ti shoh duke... Kur qeshin jetën e tyre, ti shoh kur... Ose ti shoh qëroj në shkollë, më kopërsh. Në qofë se unë verbohem, si që më thonë mikët, jam me pa aftë që unë të shërbej atyre. I bje... Si jeti me prindër gjallë, i bje. Mund të ikit drita nga momenti në moment. Të jetë një katastrofë për mua. Ta them bardhezis, duke ta zbardhezis, se do shikosh vetëm gjën e zezë. Me këtë sëmundje që më kanë thënë, duhet një saate më parë ta bësh ndërhyrje. Më kanë thënë që mund të shkojnë rreth 8 milion, 10 milion të dy sytë. Nuk kam mundësi, unë dhe qira nuk e paguaj dot. Unë edhe ushime nuk blej dot. Nuk i kam mundësit për të gjedur këta lekë. Kam probleme me dy akamet, i kam të dalja dy golganet. Qalojnë në dy akamet. Po tjetë, në dorën ti me dhe më hërën, nuk harin që do verbohet. Thirrja ime shkon për të gjithë shqiptarët, të vendorën në zemër, të më ndihmojnë sa do pak, që unë të mos verbohem.
për fëmijët e mi. Pasi dëgjoj historitë e dhimbshme të këtyre familjeve, Fondacioni Firdeus mori përsipër mbulimin e të gjitha shpenzimeve për vizitat dhe ndërhyrjet e syve që do të kryejnë të sëmurët. Ata sot falenderojnë pamas Fondacionin Firdeus dhe shqiptarët që i dëgjuan thirrjet e tyre për ndihmë. Ju të gjithë e dini që dëshira ime më e madhe është të bëj operacion sytë e mi. Sot erdhi dita e operacionit, nuk e prisja kaq shpejt. Falenderoj gjithë shqiptarët, falenderoj Elvis Naçin dhe Sidrit Bejlerin. Edhe pak dhe brenda. Mendoj që do të dalë mirë. Ju falenderoj gjithë shqiptarëve, na ndihmojnë në operacion. Edhe mua dhe Arioli. Kanë të futen në sat për të bërë operacionin e syve. E di që çdo gjë do shkojë mirë, do mund të lexoj dhe do të luaj me motrën. Falenderoj gjithë shqiptarët që më mundësuan të bëj operacionin. Më në fund dhe unë, fal shqiptarëve për shqiptarëve, mund të jem e aftë të shërbej fëmijëve të mi. Jam që ke stresuar, por shpresoj më shumë nga Zoti që do shkojë shumë mirë. Dhe shumë faleminderit, nuk di çfarë të them. Minutat kalojnë. E pritja plot frikë dhe gëzim bashk. Po merë fund, Ermali, Arioli, Arditi, Manushaqa dhe Martila, po hynë njëri pas tjetrit në operacionin aq të shumë pritur nga ta. Këtë thonë që çdo gjë ka shkuar me sukses për të pestë këta persona. Shqiptarët e bërë bashk
ju kthyen sërish motivin për të jetuar, shpresat dhe ëndrat, ju kthyen sërish dritën e syve.